perdais, que não é capaz que neste momento dizia. Chumco, chumco, pônico, aí com a minha curta da pitch. Unim kotis kumë një fjallë në mëse të thonë ma otë të panëve na. Për i zinë dherë të borën të vetë. Borë i shtëtë i shlëqë i shtëtë. Je me djallë, Allah razohë dhe ku jishë. Po që shia që pashko në minjërë, vëlla. A i rikë të ratë të pa vetë. Të rru gjallë. Kishë një spakë në i gajka pakë. Hej, u ti. Me djallë. Jo mërë dhe në për oda. Sa që pak në tira, një kërë të zhenë që si sojë e kishë punë. Forë të zhenë? Po që si sojë, po që mund më i pari ka dalë qaj në lejë të urinë, kërë të zhenë. Si kërë vaj? Po ja kishë pas gjithë një dajë pak e rukësë së torë, në përzërën bëllit. O, shëpëshetë? Jo, shëpëketit. Shëpëketit. Edhe, a pak në në mërë të zhenë, jo, mu ka pak, a pak vjetë ashtë të menin i fjallë në mësi. Se po, dhe përdo, shke marë, shumë për i bje minja atina, shumë për orë me shakija të telët. E dhaj mirë për kënën, a se dhe punë i vëzë e për qatë nëmë. E dhe tanë që i nga punë qatë, i nga pashku, unë me tonë, edhe të këtë qësë në dajë. A tëre këna që shumë gatë, e shumë trashtë, e shumë mirë. Po, të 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 nëse që e dashon e mon ploka dhe zdasht atë në e më marë kjerë. E në aftej që atyre këna që u pashu një me to. Po, po, me bua këllë po. Po, o. Me vakë. Valla, po, sa... Po, po, po. Po, sa po ashtë i këtë edhe këtë të mëramët të mi hupë, atë të porat të mi hupë me këtë të mëramët, dhe që të alë balë. A e po të mërë edhe o, po? O, po, këndo, në e po të porë, dhe që shkjo më rëhen. Po me i borë, ma i janë, i janë ma i borë të... Po si vërështë. Po, po. Po, po, nërënë. Po. Jo, dhe spora të ua të alesë në hubën. Po me zonë të të qapë i hubi si jo. Në kështë të ua, si vërështë edhe që në jetë në pritët këngëtarë. Jo, jo. Por se për të me këngë, si të në shqipitin, ka i në... Me zë gjërkonë, në mërë s'ka. Pa marë pa ty në shdo, ku i në këngë e po me zë. Gjerdë me mpo, edhe Shalio dhe mi pruni edhe fotografia, që më shenë qitë të qërë më shenë. Edhe Shalio dhe qërë dhe, po me dje kohë qitë, ti të deshë dhe, në tonë të deshëmi. Vë që dhe 50 vjetë dhe mo Shalio nuk presëmi, për sharki. Jo, nuk të presëmi, për me këtë unë për sharki, edhe 50 vjetë dhe nuk të presëmi në këmo. Edhe 50 vjetë të dytje të shka delë pale. Këta më ka thonë të kytë është qatit aty. E po i qallat është dhe dali që jë dhe matë mirë, matë bukurë, matë. I qallat për mirë është mirë, më ljurë. Po, po, unë i kam qëtë. E shkoj në gëjnë ma me të thonë të akonë këtu atë, që i këllam në atje Prishtinë, mundë në këmjetë të kënë vendë, të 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 pa mërështirë, të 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 nuk jem pishman që i kom dhanën e si një gojnë vlasën e talët jem të... Ule, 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 ule! Ule, ule, ule! Ule, ule, ule! Ule, ule, ule! Ule, ule, ule!